kombinati, që ishin gati 70-80 të rinj profesionist, ndërkohë që ne nuk i dorëm gjithë. Na, po se dim se çfarë ndodh, pastaj ishim me në 2-3 takime të tjera me somamën, pastaj bëm një takim me votues për herë të parë të qytetit Nxënësit, që ishin kryesisht votues ishin gjimnazistë të Mishkrim Kepës dhe të Karl Gegës. Dhe tani jemi këtu me votues për herë të parë që jeni pjesë e unazës së re, zona e Astirit e famshme që është njësi administrative më vetë dhe në fakt ne këtu kemi një rritje goxha të madhe e cila na krijon një efekt shumë të mirë për angazhimin e të rinjve dhe të votuesve për herë të parë, por kjo nuk ka të bëjë vetëm me votuesit për herë të parë, por ka të bëjë me ato çfarë ne do duhet që do t'ju ofrojmë të rinjve dhe trejave. Nuk mendoj që ne të rinin ta përdorim thjesht në kuadrin e votimeve, por ne duam që ju të përfshijemi në hartimin e politikave, në vendimarrjen, në zbatimin e tyre. Dhe normal nëse ne do të kemi politika të drejtë për drejta që kanë impakt në jetën tuaj, në rritje profesionale tuaj, të cila ju krijon hapësira dhe mundësi ekonomike për të fuqizuar, është shumë e rëndësishme për të pasur atë që mendoj unë dhe që është akoma dhe më pozitive për fshirjen tuaj. Margeliane, ne kemi shkollë profesionale, ne kemi në programin e LSI-s një nga prioritetet kryesore është arsimi, ku është edhe praktikat mëso dhe fito, që ne kemi të domozdoshme, është një nga pikat më të pëlqyer nga rinia. Unë nuk e kam pas kuptuar me thënë drejtën, por kur ma kanë shpjeguar edhe Florida apo dhe gjithë grupi i rinis që e kanë hartuar të politik, programi mëso dhe fito është një efekt që ka impakt të drejtë për drejtë, sidomos për shkollat profesionale, por edhe për shumë të rinj që duan të rriten profesionalisht, por edhe të kenë një ndihmës ekonomike për familjet e tyre. Më të herë një Mark Elian Plaku, studion në shkollën profesionale Karl Gegë, vitë dytë, dhe dy problemet paremore që janë të shkolla ime janë kaldajat, që është një nga kryesore, dhe më thënë që është ngroja. Problemi dytë është praktika, që është gjë, dhe më thënë paremore, që është më kryesore që për atë shkëm, dhe më thënë për atë veçon nga gjimnazit. Edhe bëjmë shumë rrallë, dhe më thënë. Pra, edhe pse shkollë profesionale, më gjitha praktikave është. Ne te kemi këtë qeverinë që po bosi po ndërtohet rrugë, po bëj qamete të mëdha, këtë sigur aty ju çonin ju dhe do të bëni një propagandë. Nëse ajo çka kemi kuptuar ne dhe çfarë ndjen kudo në shkolla përveç se numrin shumë të kufizuar të shkollave profesionale, por dhe shumë profesionist, edhe kur arrin të bëhen vetë me mundësinë pra që e trashëgojnë zanatin nga prindit apo nga futën në punë si teknike dhe më pas të bëhen profesionist, sa po bëhen profesionist të mirë ata largohen nga Shqipëria për shkak të mungesës pagesës. Ajo që unë mendoj dhe që është shumë e rëndësishme, them që angazhimi juaj, jo vetëm thjesht tash politikisht, por na duhet dhe një angazhim juaj drejt për drejt për t'i hartuar dhe për t'ju imponuar politikës. Ne bashkë me gjithë gjimnazistët, studentët, kemi ndikuar drejt për drejt në programin e LSI, se sot kemi një program të rinis, dhe kjo është LSI-ja që i jep zë, i jep shanse, i jep mundësi të rinve për qënë pjesë e vendimarjes dhe për qënë hartues të politikave. E kemi dëgjuar gjithmonë gjimnazistët, sidomos profesionaleve, që kanë probleme praktika, dhe prandaj neve sot kemi me programin Mëso dhe Fito. Është një program që të ndihmon që të kesh pasion për të shkuar në shkollë, por mbi gjitha të lidhesh me praktikën, por kesh mundësi të fitosh. Shumë gjimnazistë sot e lënë praktikën në shkolla sepse nuk kanë mundësi ta përballojnë kostot e larta të jetesës si kanë ata, kanë familjet e tyre, kështu që ky është një program që jep mundësi dhe jep mundësi të shpejta dhe të drejtë për drejta. Po ashtu kemi një program të tërë për të rinjt që quhet Garancia Rinore, që i ndihmon të rinj që të punojnë edhe të punësohen në profesionet e tyre, se gjitha studimet tona sot flasin që të rinj largohen nga Shqipëria sepse nuk punojnë në profesion dhe punët nuk janë mirë paguara. Ne i dim këto, prandaj dy shyllat kryesore të LSI-s janë arsimi cilësor dhe punësimi mirë paguar. Po për këtë kemi nevojë për ndihmën tuaj. Kemi nevojë që në 25 prill ne ato kuti të votimit i kthejmë në kuti ndryshimi. Ta kthejmë në kutinë ndryshimit që presim dhe të ardhmen që duam në Shqipëri. Dhe kush më mirë se sa ne, se sa brezi jonë mund të bëjë këtë gjë, e kemi energjinë, e kemi vizionin, e kemi dëshurin për vëndin, duham të ndërtojmë të ardhme këtu, por, si që tha dhe kryetarja, këta nuk kanë bërgjë tjetër, veç se kanë bërë propagandë.
Nuk kanë ofruar asgjë për të rinj. Dhe kemi qenë sot në takime, kërkonim të dhe na thonin të gjithë televizionet, pse kemi Ramën, pse kemi Ramën, ka filluar që të mëngjesit deri në 12 drekës 4 orë, se ç'mund të bëj njeriu 4 orë, se vëm vetëm retorika dhe jo vetëm ajo, flet vetëm, ai flet vetëm. Del vetëm në televizor, nuk flet, nuk shkon as në bashkëbisedim me njerëzit, dhe problemi më i madh që mua më vjen keq për të. Që ai nuk e kupton që nuk ka ide, është njëri pa ide, është njëri pa vizion, është njëri pa program. Dhe një nga problemet e ti më të mdhaja është që Rangel Peng i propagandës, por propaganda është vetëm momentale, nuk mund të vazhdo gjithjetën. Ju nuk mund të shkolloheni me propagandë, ju nuk mund të shkolloheni me batuta, ju nuk mund të shkolloheni me meme. Ne mund të qeshim në një moment, ose mund të dëgjojmë në një moment caktuar, por puna e përditshme, shkolla, punësimi, ushqimin familjet, veshmbathja, spitali, arsimimi, janë gjërat të cilat janë të përditshme në jetën e njerëzve. Dhe një nga problemet është që në 8 vjet propagandë, shqiptarët kanë kuptuar që ky zotria ka rrit çmime, ka rrit taksa, ka mbyllë vende pune, është i paaftë për të menaxhuar situata krizës, siç ishte rasti i tërmetit, apo siç ishte rasti i pandemisë, që e bllokoi ekonominë, bllokoi situatën, bllokoi shoqërinë dhe në fakt dhe sot e kësaj dite asnjë biznes nuk ka marrë qoftë edhe pagën e luftës. Ose kush e ka marrë, e mori ai drejtori i bankersit kinezi, që sjeton fare në Shqipëri, mori 300 mijë dollar pag luftën nga taksat e shqiptarëve. Kundërkohë ju keni prindrit tuaj që dini shumë mirë që jo vetëm kanë humbur vendet e punës, jo vetëm nuk kanë falimentuar bizneset, por e shikojnë çdo ditë më shumë bllokimin e firmares për të krijuar një zhvillim të ekonomisë. Dhe kjo që është jo vetëm me postin e kryeministrit, ai del dhe flet si kryetar i Partisë Socialiste në mënyrë të tillë për të uzurpuar media, vetëm e vetëm që të mos i lëjë mundësi qytetarëve, opozitës për të folur dhe për të gjetur problemet e tij. Megjithatë, problemi ynë nuk është ai. Problemi ynë është si të ndryshojmë dhe si ta zhvillojmë jetën tuaj në të ardhmen. Ne duam që ju të keni një jetë të garantuar në Shqipëri. Ne duam që ju të keni një mundësi më të madhe për të punësuar dhe për të krijuar hapësira të reja për ju dhe për veten tuaj. Ne duam që ju të keni një arsim më të mirë. Pra, ne kemi bërë laboratoret që në klasë të 8, në 8 vjeçare, se tani është 9 vjeçare, në kimi, reakcionet kimike, si mund të mësoj një fëmijë reakcionet kimike pa parë se si ndodhë reakcioni kimik, se si mund të mësoj një reakcion organik pa parë se si ndodhë reakcioni organik. Dhe normal, edhe ai që është mësues vizatimi, si mund vizatoj një fëmijë nëse nuk ka fletore dhe bojra për të vizatuar. Pra kjo është ajo që ky në sistemin arsimor vrau kreativitetin e trimve dhe trejave, vrau kreativitetin e mësuesve të cilët donin ta zhvillonin sistemin arsimor, vrau shpresën e trimve dhe trejave, vrau shpresën e shqiptarëve. Ne nuk mund ta lejojmë atë që të marrë zvarr të argumentuar. Ne me 25 prill ju ftojmë ju që jo vetëm ju, por gjithë familjarët tuaj, gjithë njerëzit tuaj, kudo që janë nga 10 minuta në ditë, ti kushtojnë 77 ditë kanë ngeluar, pak se 2 muaj e gjysëm, të cilët na ndajnë nga data e ndryshimit që është 25 prilli. Unë e di që duket shumë e gjatë për të marrë atë vendim dhe për t'i dhënë fund të keqes, por është edhe ndërkohë shumë e shkurtër për të komunikuar çdo ditë me këdo që kemi, me këdo që njohim, edhe me ata që s'njohim, edhe në rrugë. Unë kam qenë në Vlorë, Fier, Lushnjë, njerëzit janë të mërzitur, janë gati duke shpërthyer, por po presin 25 prillin për t'i çuar te kutia votimit. Është e rëndësishme që ju ta identifikoni votën tuaj me zgjidhjen e problemit. Jo vetëm me zgjedhjen, por dhe me zgjidhjen. Zgjidhni atë që zgjidh problemin. Zgjidhni atë që jep zgjidhje problemit. Dhe programi jon është i vetmi që e ka një plan pune. Ka 5 prioritete shumë të thjeshta, të cilat fuqizojnë familjet tuaja ekonomikisht, krijojnë arsim cilësor për ju që të garantoni vendet e punës nesër dhe të konkuroni me tregun e punës, dhe nga bebja në bebe, që faktikisht për ju së vërtetës, to janë tre pika se kemi edhe Youth Guarantee, që ajo ka të bëjë për bizneset që shteti ju jep kontribut atyre për të mbajtur të rinjtë në punë dhe për të rritur ata profesionalisht, dhe kartën e fermerit, që kjo ka të bëjë për zonat bujqësore dhe blektorale. Dhe bebja në bebe, që është për të gjithë faktikisht, që nuk është për ju, por është për fëmijët tuaj, nëse kur bëni familjen tuaj, e cila ka një efekt 25 vjeçar, që ne duam që fëmijët e shqiptarëve të kenë mundësi, të kenë garanci dhe të kenë
hapsirën për të jetuar dhe për të ndërtuar familjet e tyre. Është shumë e rëndësishme. Në fakt bebi janë bebe duket sikur është për fëmijët tuaj, por është për ne që do bëhemi gjyshe shpejt, është për gjyshrit tuaj që thon kemi shanse për të bërë katra gjysha, sër gjysha e katra gjysha kështu më radh. Prandaj them që është një projekt shumë ambicios, shumë i prekshëm, shumë real. Është një ide që është i mundur dhe i realizon pa. Si gjimnaz, si pikë paris e bit, mendoj se zhjetë opcionin në mëso dhe fito, pasi mendoj do ketë shumë profesionalizim për studijën nazis, për çdo në zonës që do të kryoj të ardhme në të përpare, me profesionalizim. Mendoj se ky arsim që kemi tani, edhe në këto kohë Covid-i, ata e kanë mëmbruar zgjidhjen e tyre me gjysë online dhe gjysë në shkollë, po mësimi që bëjmë online nuk është i mjaftueshëm sa do edhe nxënësit po edhe gjyshe, që së mund t'i jedhim dhe poshtë, po nuk është i mjaftueshëm për disa që nuk kanë mundësi ekonomike, ai nuk ka mundësuar asë një gjë, nuk mund të dim nëse tjetri ka internet, ka një mjetë digital për të komunikuar dhe për të informuar me mësimit e rrit. Ose dhe në ambjetet e shkollës, neve nuk një nam njaftoj 30 minuta për një gjënë si matematika që jepet për vim shteti, nuk në njaftoj në për të informuar, për të mësuar, për gjithë shkollë. Absolutisht, kjo që thua shumë e vërtet, sepse boshllëqet që janë krijuar gjatë gjithë kohë, në sistemin arsimor, sidomos për gjimnazet, apo edhe për shkollat nëndvjeçare, krijojnë mungesa të theksuara në mësimdhënje. Janë formimi bazave, ku merret gjithçka. Dhe jo vetëm formimi bazave, por dëmtimi i themelit të arsimit, po themi nëndvjeçar, edhe të shkollës mesme, është dëmtimi për shumë breza i cili do ta kemi efektin në të ardhmen, por unë jam e bindur që edhe taksa për të ardhmen që ne kemi menduar që vendosim 1% për kompanitë e mëdha është një avantazh shumë i mirë sepse ne taksojmë për arsimin për kryer shkollat me gëlqere dhe për të bërë tender rajon veliaj, taksojmë pensionistët dhe ndërkohë oligarkët i lëmë që të ecin dhe të funksionojnë lirshëm pa paguasi taks, ku ndërkohë kjo taks do të shërbej edhe kompanive të mëdha, sepse do të shkojnë në duke quar drejt për drejt në investim, do të krijojë mundësi për rritje profesionale të rime dhe që të jenë të aftë të rriten profesionalisht, pra të mos mungojnë laboratorët, po të kenë laboratorët, mos mungojnë praktikat e punës, po të bëjnë praktikat e punës dhe kështu me radhë. Dhe me që po diskutonim për planin, mendoj që ajo çfarë duhet vlerësohet nuk është vetëm plani i investimit, por gjithë vizioni që ai ka patur gjatë gjithë viteve. Sepse duke mbështetur edhe në shembull konkret ku kemi parë që pjesëtarët e LSI-s janë sot pjesë e ekipit drejtues të LSI-s, por edhe nga eksperjenca personale kam kuptuar që angazhimi në LSI dhe në LRI është gjëja më e mirë që mund të bësh për jetën. Ndihesh shumë e vlerësuar kur sheh që jemi kontribues për shoqërinë, njerëz përfaqësues arsimit, njerëz akademik që përfaqësojnë popullin edhe partinë politike, janë të gatshëm të dëgjojnë ty edhe pse jo të marrim propozimet e tua dhe mendimet e tua për formuar një plan politik. Se njerëzit ana po patën ide, janë të pranueshëm, pavarësisht bindjeve politike që kanë. Dhe është shumë e rëndësishme, ne nuk do të shpikim rrotën, se kanë shpikë të tjerë rrotën, ne do vëmë mekanizmin në punë që të lëvizë rrotën. Për të hecur përpara, ne nuk mundrim të vëmë. Dhe prandaj njerëzit janë të etur për të dëgjuar dhe sidomos kur dëgjojnë të rinjtë e feja. Dhe ti ke qenë studente, jashtë shumë e mirë, apo jo? E Harry Fuzit, sot je studente dhe të mendosh që vitin e parë të universitetit ta bësh online. Ajo është çfarë më ka ngelur më shumë peng, pasi pavarësisht njohurive që kam marrë në ekonomi në Harry Fuzit, prapë është shumë e vështirë që të updatohesh me mësimet e reja, por që shpresoj ky vit i vështirë do kalojë. Edhe shqiptarëve do kthehet shpresa, pasi se pas prillit ata që janë larguar kthehen prapë këtu, ndërtojnë ato me komponentet kryesore, arsimin cilësor, shëndetin cilësor, edhe sjellin ekonomi shumë të mirë, ndërtojnë të armët sigurt dhe vazhdojnë jetën e tyre këtu. Kjo është gjë shumë e mirë me thënë drejtën dhe fuqia jonë ke ju qëndron. Nuk ka qëndruar ndonjëherë fuqia jonë ke pushteti. Fuqia e LSI-s ka qenë gjithmonë ke 33-a. Dhe ky është investimi ynë kryesor. Nëse ne nuk investojmë ke ju, nëse ne nuk përgatisim njerëz të rinj, të cilët duam që ndrojnë Shqipërinë, të ndërtojnë të ardhmen e tyre, të ndërtojnë ëndrat e tyre këtu,
sigurisht që do jetë pamundur për të rritur dhe për të zhvilluar. Solidariteti, bashkëpunimi, afrimiteti dhe komunikimi, dhe unë dua ta falenderoj Floridën për punën e madhe që ka bërë me votuesit për herë parë, për punën e madhe që është bërë me Trinë dhe me Trejat, sidomos në Tiranë, por që duhet dalë edhe më shumë më jashtë Tiranës. Dhe kjo është një nga arsyet që ne duam që Trinë dhe Trejat e Tiranës përfaqësohen me Floridën në listën e deputetëve të Tiranës, sepse keni nevojë. Dhe jam shumë i njohur se Floridës, Kejdit, Andritit, Eriolit, Silva Cakës, Kajda Gjoshën, që gjithë e kanë nisur të rinë këtë gjë. E kanë nisur që gjimnazistë dhe sot ja ku janë. Jam drejtues të partisë, dhe pse jo nesër mund të jeni ju ata që drejtoni LSI-n, sepse LSI-a është partia e njerëzve dhe është partia që mban fjalën. Ne në çdo ditë në takime me të rinjt e ndjen besimin që të rinjt kanë te ne. Unë jam krenare për gjithë ekipin e LRI-së në gjithë Shqipërinë, sepse ajo që përfaqësojmë është vlera, është bashkëpunimi, është solidariteti, por mbi gjitha kemi gjithë një qëllim. Dhe qëllimi është që ndrojmë në Shqipëri dhe të punojmë, edhe të besojmë se të bashkuar ne mund t'ja dalim. Dhe këtë mund t'a bëjmë me...